se Zoti e ka ngarkuar njeriu me mëkate. Okay, mëkati nuk është që Zoti në një farë formë e ka ngarku njeriu me mëkate, por njeriu e ka ngarku veten me mëkate. Sa më larg Zotit është njeriu, në një farë formë sipas fesë konsiderohet që është mëkatar, sepse shpirti edhe trupi jot është dizajnuar në atë formë që ti, nëse je në frekuencë të Zotit, nëse jeton vullneti jot është bashkë edhe unik me vullnetin hyjnor, ti tash ti je në xhenet edhe në parajsën e Zotit, në xhenetin shpirtëror që Zoti ka e ka urdhëruar dhe Ademin me jetuar në atë xhenet shpirtëror, na ka urdhëruar me jetuar edhe neve, edhe mos me dal prej këtij xheneti edhe parajse. Zoti edhe nëse na djeg për me na pjek. Pra, nëse fjala vjen, ligji i kadasë dhe kaderit, ose karma, universi, dhe më thonë, silet me neve, ashtu që silem na me ta. Në momentin që ti i bën zulum vetit, dhe më thonë, absolutisht ki mu përbal me zulumin edhe efektin e veprës tane në këtë botë, sepse është ligjë natyror. Pra, unë më katin nuk e kuptoj, që shë kuptojnë disa, që nëse e shkel një urdhën Zotit, ti Zotit ka me dëndu më shkop, ose ka me qunë gjëhne me djekë për gjithmonë. Unë e menaj që denimi i Zotit edhe mëkati ka të bëj me anën shpirtënore edhe me anën ezoterike të brendshme të njerëzit. Mëkati është kur njeriu largohet prej shpirtit tina edhe merë në qafë personalitetin e ti. Pra nuk punon me të metat e ti, nuk e edukon personalitetin e pa konfirmum ti, ose atë shpirtin kafshor, nuk e edukon. Për këtë arsye, dhe më honë ajo është duke jetu mëkatin. Dalja prej mëkatit është dalja në sferën shpirtënore dhe edukimi i trupit edhe i këti nefsi, pra i këti personalitetit ullët pa konfirmum, me bo të konfirmum edhe me bo njëjt me unin superior. Pra mëkati është kur ti je larkë shpirtit tënë, pra je larkë qenjes tënë, pra mëkati është kur ti mas pari se një vetën ose unë se një vetë vetën, mëkati maj madhë është nëse njëri nuk e një vetë vetën.